Sigurisht që ka konfuzion, se lajmet janë të gjithë ndeshme dhe janë nga gjithkush. Nga ai që është personel mjekësor dhe ai që s'është bërë mjeshtër dhe ai që xhiron recetën me WhatsApp kushëriri apo i njohuri apo kushdo qoftë tek ismuri tjetër. Kështu që ky konfuzion vazhdon. Unë e përmenda dje në një tjetër transmision koston efektive që që mund të bëjë një qytetar në banesë. Smundja është ndarë në forma të leta, të mesme, të kosto, dakord. Po kosto është paqartësia që kanë njerëzit. Nuk dinë si të cilët mjek drejtohen, cilën terapi të ndjekin, ka një uri për terapi të ndryshme, antiviral, antibiotik, kortizonik. Po, futja e qytetarit në sistem është mjeku i familjes, qendra shëndetësore, 127 dhe urgjenca spitale. Jo gjithmonë është e mundur kjo. Në një nga këto me se zbën e këtë të lidhur. Por edhe nëpërmjet mjekut të familjes, si do adresohesh ndoshta tek një mjek apo jo tjetër që ndjek, i cili ka një procedurë, një mjek tjetër ka një procedurë tjetër. Jo, nuk kanë procedurë ndryshme. Ju kapeni nga sistemi. Sistemi referimit, pastaj mjeku i familjes të dërgon te specialisti nëse e shkon të arsyeshme që duhet vizitosh një specialist. Nuk ka kaos për ju. Po pse duhet këtë kaos? Kaosën e bëjmë vetë. A ka kaos sot? Në mënyrën se si po mjekohen njerëzit me Covid. Si po mjekohen njerëzit, ne kemi për ditë që kërkojmë të sqarojmë njerëzit që në banesë trajtim endovenoz nuk bëhet. Atëherë pse e bëjnë? Në banesë antiviral nuk ka asnjë të autorizuar në Shqipëri. Ku e gjejnë? Pra janë disa gjëra që dihen si çdo fush, edhe në mjekësi, ka përfitues që përfitojnë nga momenti. Sillni emrat, ti gjejnë kush e bën këtë abuzim. Ku e gjejnë këtë antiviral? Se ose do të përdorësh një antiviral. Antivirali që përdoret sot, që ka hyrë në Shqipëri, që kushton nga 300 deri në 500 euro, është i autorizuar vetëm në Japoni në 2014 për gripin. Është i njëjti me Tamiflun që është për gripin. Atëherë, me një 3000 lekë apo me një 300 lekë. Nëse ai tregtohet kontraband në Shqipëri, duhet këtë institucion e Shqipëria. Nuk është puna se unë tregtoj kontraband, se unë mund ta procesoj dhe ja shtoj dhe mas sjell një njerëz. Puna është që pse unë gjej mënyrat e ndryshme jashtë sistemit, si në qoftë se është ndaluar, atë ndaloj. Nuk e di, se unë nuk jam as doganier, as policia, unë di, them që në banesë ke antipiretik se nuk ka një mjekim etiologjik për këtë smundje. Nuk ka një ilaç që thotë ky ilaç është COVID-19-a. Po, ka një protokoll? As protokollën nuk ka. Nuk ka protokoll. Këto e konfundojnë më shumë njerëzit. Përdorur kortizonikët? Pra, ka një kaos, apo jo? Kur? Po, edhe kur? Po, nuk janë protokollë, janë grupe, medikamente që përdore në fazat ndryshme të smundjes. Dhe smundja e rëndë me ato që ju thoni, përdoret në spital. E përdojnë specialistët. Ju jeni dakord që ka një lloj kaosi dhe si pasu që në qytetarët vetë që e kryojnë? Tani, nuk është e një anshme asë njëherë. Nuk mund të themi tani është faj jot dhe faj jot është në qofë se nuk kynu sistem, nuk kërkon ndim, nuk i drejtoj është mjeku tëndë. Sepse unë nga ta marrë vesh, unë si mjeku jot, në qofë se ju nuk më thoni. Që jeni smurë dhe keni marrë të ilaqe. Të hapë telefonin, që ovin besoj gjithë ne si mjek e kemi të mbushur në gjitha mënyrat që kërkojnë i thua një këshill, bëj këto analiza, mos merë 5-7 ditë e para asë një medikament tjetër veç, në qofë se ke dhimbje, në qofë se ke temperaturë, në qofë se ke kolë. Mos i bëj analizat ditë në parë se do dali normale, mos bëj imazheri ditë në parë se do dali normale, se i bëjmë basë njave të përshritësh, dhe të hash 2 skanera për njave, dhe të hash 2 pala analiza për një javë, brenda një jave. Po ju dhe bini që të gjithi bëjnë? Dhe të gjithë rekomandohen? Po prandaj po sqarojmë. Atëre, në qofë se... Po rekomandohen nga mjekët, o më sqaroni? Jo, nuk... Në shumë i se rasteve po, edhe në dijenin time.